Do të vazhdojmë të flasim për situatën në Kosovë, pasi edhe gjatë ditës së sotme pritet të ketë një sër zhvillimesh. Do të lidhemi tani me korrespondentin ton në Prishtinë, Fatlum Jashari. Fatlum, mirëmëngjes. Duket se në disa orë dje kanë ndodhur shumë gjëra të pritura dhe të papritura. Gjykata kushtetuese së fundmi ka pranuar ndonse jashtë orarit, ndonse në ditë pushimit të shqyrtojë kërkesat e vetëvendosjes. Çfarë pritet të ndodhë gjatë ditës së sotme? Po, Esmeralda, se që tha ka pasur zhvillimet të pritura dhe të papritura dhe një nga to ka qenë ndoshta, nëse mund të them, edhe marja në shqyrtim e ankesës e revizjes vetëvendosje në ditë pushimi nga gjykata kushtetuese pas veprimit të presidentit, pra të djeshëm, duke dekretuar avullautin për mandatar, për kryeministër, pra nga Lidha Demokratike e Kosovës. Në orët e vona kemi kuptuar, dhe fakt është vonë është kuptuar në orët e vona të mbrëmjes, që gjykata kushtetuese ka marrë në shqyrtim këtë lëndë, pra lëndën e lëvizjes vetëvendosje, një ankesë që është mbi 50 faqe, me atë sa kemi kuptuar, për cilën ka vendosur që sot t'i ftoj për marë komentet deputetet dhe palet e përfshira në këtë proces. Nga ajo që dimë është deri në orën 12 sot do të ketë afat për të bërë një gjë të tillë dhe pastaj gjykata mund të marrë një vendim brenda ditës, pra një vendim për mas të përkohshme brenda ditës, ndërsa është afati ose jo, normalisht mund të marrë vendim për mas të përkohshme ose jo, dhe pastaj deri në orën 16 datës 8 maj palet mund të dërgojnë komentet dhe arsyetimet e tyre për vendimin final të gjykatës kushtetuese lidhur me situatën e krijuar. Por ajo që mund të thuhet tashmë është se me këtë intervenim le të themi të gjykatës kushtetuese ose me këtë përgjigje të shpejtë të gjykatës kushtetuese mund të evitohet çfarëdo skenari ku mund hipotetikisht të bëhej pasi ishte paralajmëruar edhe një lloj rezistence nga lëvizja vetëvendosje që nuk e njihte ose nuk do ta njehte një qeveri të krijuar nga Lidha Demokratike e Kosovës dhe partnerët e saj. Pra tashmë çfarë do veprimi që do të bëhet do të jetë me aminin ose me bekimin e gjykatës kushtetuese dhe do të jetë një proces i siguruar që është brenda kushtetutës. Fatlum, çfarë pritet të ndodhë sot rreth orës 12 ka njoftuar një konferencë për shtyp Vjosa Osmani, kryetare e parlamentit? Po, në orën 12 do të ketë një adresim të kryetarës së kuvendit të Kosovës. Ende nuk është njoftuar zyrtarisht se çfarë do të jetë tema, por jo zyrtarisht mësojmë se do të jetë pikërisht kjo çështje për cilën do të flasë edhe zonja Osmani për të dhënë detajet lidhur me këtë çështje, pasi është vetë zonja Osmani që ka marrë letrën nga gjykata kushtetuese, pra njoftimin se deputetët kanë kohë deri në orën 12 sot për dërguar komentet ose arsyetimet e tyre lidhur me lëndën që ka dërguar lëvizja vetëvendosje në këtë gjykatë. Pra do të ketë një adresim të zonjës Osmani, si që thash, ndonë se jo zyrtarisht për këtë çështje, që është një nga opsionet që mund të jenë, është edhe një kërkesë e saj, ndoshta drejtuar deputetëve për mos procedim me kryesinë e ku... Me sa duket kemi një shkëputje në këto momente, ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin tonë në Prishtinë, Fatlum Jashari, pasi shumë zhvillime po ndodhin në Prishtinë, po e kam sërish, po Fatlum, atëherë përveç konferences për shtyp të zonjës Osmani, kur është menduar se mund të mblidhej seanca për votimin e qeverisë së re dhe çfarë ndodh paraprakisht, duhet të mblidhet kryesia e kuvendit, ka një agjend të përcaktuar të kuvendit si do të veprohet? Pikrisht këtë doja të thoja, pra ishte paramenduar që seanca o e jashtëzakonshme të mbaj të shtunën në orën 13 ose në ndonjë orar tjetër të caktuar gjatë ditës së shtunë, por kjo ndoshta edhe mund të shtyhet sot dhe pikrisht kjo mund të jetë një nga çështjet që mund të flas ndoshta këtu po paraqyqoj pak që mund të flas sot zonja Osmani në konferencën për shtyp tu kërkoj kolegëve të saj deputet që pasi lënda tashmë është në trajtim në gjykatën kushtetuese të pritet vendimet e kësaj gjykate, qoftë vendimet për mas të përkohshme, qoftë
edhe vendimi përfundimtar, pra që mund vije pas dita ditës, pasi nuk pritet të ketë vendim përfundimtar brenda ditës, por mund të ketë një vendim të përkohshëm, pra për pezullim të përkohshëm të procesit, dhe kjo mund të jetë një nga kërkesat që mund të shprehë edhe zonja Osmani në konferencë, duke u kërkuar pra kolegëve deputet që të heqin dorë ose letë presin derisa gjykata kushtuese të marrë një vendim rreth masës së përkohshme dhe pastaj të ecet tutje në pajtim me kushtetutën e Kosovës dhe pra kjo mund të jetë një nga skenaret e mundshëm do të mbretë të shihet pasi ka qenë një lëvizje e papritur sikur edhe ndoshta gjykata kushtetuese ishte në pritje të këtyre ose ishte në vëzhgim të këtyre zhvillimeve që kanë ndodhur ditëve të fundit pasi është folur në Kosovë për një skenar të mundshëm dhe të qëllimshëm të lidhjes demokratike dhe presidenti tha që për kërkoi ndjes për një shmangje të mundësisë për dërguar ankesë në gjykatën kushtetuese brenda 24 orëve lëvizjes vetëvendosje, por kjo nuk ka ndodhur pasi gjykata kushtetuese ka shprehur gatishmërinë për të dalë në ditë pushimi dhe për trajtuar lëndën pasi ka thënë se kjo çështje është urgjente. Po, edhe një pyetje të fundit të Fatlum, çfarë po ndodh me një marrëveshje të mundshme mes LDK-s dhe AKR-s? Kjo mbetet ende e paqartë, por vetë ardhja e zotit Pacolli dje në Kosovë me atë bujë aq të madhe, madje me le të themi akuza të jashtëzakonshme që i ka drejtuar ndaj Kosovës, ndaj shtetit të Kosovës, ndaj institucioneve me të zbarkuar dje në Kosovë, ka thënë, pra në orët e pasdites, ka thënë se kam qenë i friksuar që të ateroj në vendin tim, sepse kam pasur frikë se mund të ketë ndonjë akt terrorist ndaj aeroplanit tim, pikërisht nga shteti im ka qenë një deklaratë le të themi ndoshta edhe skandaloze nëse guxoj të jap një cilësim e nëse nuk ka një mbështetje të bazuar pra diku zoti Pacolli ka dhënë një deklaratë që është e jashtëzakonshme për një zyrtar shtetëror pra për një të zgjedhur të popullit deputet i kuvendit të Kosovës një deklaratë le të themi e bujshme Vetë ardhja e ti pra në Kosovë në këtë mënyrë me kaq shumë zhurmë le të kuptohet se ai do të jetë i përfshirë në këtë proces, ndonse partia e tij ka qenë e paqartë, pra herë kanë thënë se do të jenë pjesë e koalicionit qeverisës, herë nuk do të jenë, por ajo që dihet se ka pasur bisedime ndërmjet lidhjes demokratike të Kosovës dhe aleancës Kosova e Re për këtë çështje dhe nga burimet që kanë brenda lidhjes demokratike të Kosovës në parim aleanca Kosova e Re ishte pajtuar për të qenë pjesë e koalicionit, por kam pasur ndoshta edhe ndryshime gjatë kohës ose gjatë procesit dhe kjo mbetet të kuptohet në vazhdim. Mirë Fatlum, faleminderit atë për këtë informacion para prag, do të mbetemi në lidhje të vazhdueshme me ju për të parë se si do të shkojë dita e sotme në Kosovë, ku pritet të ketë pra një sërë zhvillimesh. Faleminderit Fatlum.